realizuar që prej vitit 2016 dhe në mënyrë konsistente në vitet në vijim. Pra nga viti 2016 deri në vitin 2019, buxheti i shtetit ka rezultuar me një suficit primar pozitiv dhe kjo tashmë ishte kthyer në një objektiv kryesor operacional të financave publike. Pra të politikës fiskale, ku angazhimi i shpallur qertësisht nga qeveria, ishte që çdo vit të arrije një balanc primare pozitive dhe e gjithë politika fiskale dhe perceptimi mbi kredibilitetin e konsolidimit fiskal dhe rrjedhimisht të qëndrueshmërisë së financave publike ishte ankoruar te ky objektiv, dhe pse ai nuk ishte akoma një objektiv i sankcionuar me ligj. Kuptohet që ky trend pozitiv sa i takon suficitit primar i krijuar që prej vitit 2016 u thye gjatë këtij viti, ku pas goditjes së parë të fortë nga tërmeti që vendi dhe ekonomia mori në nëntor të vitit 2019. Vendi dhe ekonomia mori një goditje tjetër të dytë nga pandemia që në magnitud ishte edhe më e fortë se e para. Pra, thyerja e këtij rezultati të jetë të rëndësishëm për qëndrueshmërinë e financave publike dhe tashmë devijimi nga ky objektiv i politikës fiskale, jo vetëm që ishte e pa evitueshme të ndodhte gjatë këtij viti, dhe me shumë gjasa dhe në vitin që vjen, por madje kjo ishte një manovër mjaft e domosdoshme politikës fiskale ku përdor në mënyrë optimale një prej funksioneve kryesore që ka buxheti i shtetit si instrument stabilizues i ekonomisë në nivel makro në raste të goditjeve të kësaj natyre të jashtme dhe të këtyre përmasave siç ishte goditja sidomos nga pandemia. Pra gjatë këti viti u arrit të mundësohi, ose më saktë u arrit të financoj dhe rrjedhimisht të ndiqej një politikë fiskale tërësisht ekspansioniste, ku deficiti i përgjithshëm nga 1.9% në vitin 2019, targetohet tashmë në 8.4% gjatë vitit 2020. Apo rrjedhimisht balanca primare nga pozitive që ishte në edhe në vitin që shkoi, tashmë pritet të jetë negative me rreth 6% të prodhimit të brendshëm bruto. Politikë fiskale kjo e cila amortizon në një mas të qëndësishme impaktin e goditjeve në ekonomi, duke evituar kështu problemet zinxhir me pasojat tepër të rënda që do të vinin si rjedhoj në stabilitetin makroekonomik të vendit dhe në mbarvajtjen e ekonomisë, ku kuptohet më tej pasojat sociale do të ishin tepër të rënda. Megjithatë, është po aq e rëndësishme, madje edhe më e rëndësishme për stabilitetin makroekonomik të vendit dhe mbarvajtjen afatmesme dhe afatgjatë të ekonomisë, që ky ekspansion i politikës fiskale që u mundësua në përgjigje të impaktit negativ të këtyre goditjeve, të jetë sa më i përputhshëm dhe në afatin e mesëm politika fiskale të rikthehet qertësisht objektivit të saj të konsolidimit fiskal. Në të gjithë skenarët që Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka zhvilluar gjatë kësaj kohe, rikthimi në një konsolidim fiskal në afatin e mesëm. Sonja Xhemali, do t'ju lutesha ta përmlidhni mendimin tuaj në lidhje me këtë, në lidhje me aktin normativ 27, dhe duke qenë se të dy aktet kanë të njëjtën problematik, mund të kaloni edhe te akti 28, që të mos e merrni fjalën dy herë, pra të bëjmë një përmbledhje të të dy akteve normative. Okay, d'accord. Sepse kolegët e kanë relacionin e qeverisë që bashkëshoqëron aktet normative i kanë mbitryes dhe besoj që janë shumë të qartë lidhur me përmbajtjen e këtyre dy akteve. Në rregull, atëherë po kaloj në aktin e dytë. Faleminderit. Situata buxhetore është shoqëruar me sfida problematika të kushtëzuara nga dy goditjet, siç e përmenda edhe më parë, dhe si rrjedhoi qeveria shqiptare është përshtatur duke ndryshuar buxhetin e shtetit nëpërmjet disa akteve normative. Ky është akti i tretë normativ i buxhetit të vitit 2020. Në dy aktet e mëparshme normative, u morën masa emergjente për situatën krejtësisht të panjohur dhe të paparashikuar nga pandemia COVID, duke mbështetur shtresat në nevojë dhe sistemin shëndetësor në aktin e parë dhe duke mbështetur kryesisht biznesin dhe të papunët në aktin e dytë. Aktualisht, po ju paraqesim një akt më të plot i cili imponohet nga domosdoshmëria që në rrethana të tilla të jashtëzakonshme të përdoret maksimalisht, siç e përmenda edhe në aktin e parë, funksioni stabilizues i buxhetit të shtetit si instrument kryesor për të amortizuar një pjesë të efekteve të forta negative të shkaktuara nga këto dy goditje.
Fundimisht qeveria kërkon miratimin e dy akteve normative, aktit normativ numër 27 datë 1/7/2020 dhe aktin normativ numër 28 datë 2/7/2020 për disa ndryshimin e ligjit numër 88 vitit 2019 për buxhetin e vitit 2020 të ndryshuar. Dëgjoj? Dakord? Zonja Xhemali, ju kam në linjë. Po, jam në linjë. Po. Atëherë shumë faleminderit për prezantimin e të dy akteve normative. Zoti Fino, duke qenë se jeni relator të të dy aktet normative, do t'ju lutesha që edhe ju të bëni një përmbledhje të gjetjeve tuaja për të dy aktet normative e pastaj të kalojmë në pyetje dhe diskutime nga kolegët. Po, faleminderit. Akti normativ 27/1/7/2020 të ndryshimit të ligjit 9936 për menaxhimin e sistemit buxhetor në Republikën e Shqipërisë është një akt normativ propozuar nga Shtetit Ministrave, është në përputhje me 1901 të Kushtetutës. Ky akt ka për qëllim të forcojë mëtej kredibilitetin e qëndrueshmërisë së financave publike nëpërmjet shtimit të një rregulli tjetër fiskal, i cili do të bëjë që duke filluar prej vitit buxhetor, duke filluar nga viti buxhetor 2023, balanca primare e buxhetit nuk mund të jetë poblet se sa zero, pra një balancë primare neutrale ose pozitive, por jo negative. Dhe së dyti të siguroj fleksibilitetin e domosdoshëm të manovrimit të buxhetit të shtetit si instrument kryesor stabilizues i amortizimit të goditjeve negative në rastet e rrethanave të zakonshme. Unë nuk dua t'i trajtoj të dyja këto dy qëllime kryesore të këtij akti, sepse i thasë zëvendësimit shumë mirë dhe shumë qartë, janë bile çështje teknike të cilat shumë nga kolegët tanë mund mos i kenë të qarta, por që është i domosdoshëm ky akt normativ. Ajo që ka më shumë vlerë për ne si komision ligje, që jemi komision për dhënë mendime të dyqytetar, është arsyetimi i nevojës dhe urgjencës, arsyetim të cilën ne kemi bërë edhe në aktet e tjera, kur kemi pasur si shtazë më shumisa dy aktet e tjera normative të qeverisë për financat, pra nevoja dhe urgjenca janë elemente rëndësishme të veçantë në përmbajtje të nenit që një të kushtetutës. Gjykata kushtetuese që dini dhe ju në ca vendime të saj, ku mund të përmend vendimin 24/10/11/2006, numër 1/62/2013 dhe numër 5/52/2014, ka interpretuar kuptimin e termave nevojë dhe urgjencë. Që nga ana tjetër, elementi urgjencë nuk mund të ekzistojë në vetvete pa nevojën, sepse urgjenca tregon vetëm një situatë që nuk mund të pres, ndërsa nevoja tregon substancën e saj, përcakton situatën që kërkon zgjedhje. Pra gjykata kushtetuese ka vlerësuar se prania e nevojës dhe urgjencës në kushtet e nxjerrjes së një akti normativ me fuqinë e ligjit është e lidhur me ekzistencën e vetë normës. Që do të thotë, nga vipamja kushtetuese, ky akt normativ dhe gjitha aktet normative që kanë nxjerrë në fuqinë e ligjit qeveria janë të saktë sepse janë të bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Kështu që unë mendoj që nga vipamja e formës edhe nga e kushtetutës, ky akt i plotson parametrat dhe unë kërkoj komisioneve antarë të komisionit të amiratojnë të akt normativ, i cili ka të bëjë vetëm me këtë që thash më lartë, me menaxhimin e sistemit buxhetor në Republikën e Shqipërisë. Akti i dytë numër 28, që është një akt më i rëndësishëm dhe është më i kuptueshëm edhe për kolegët e mi, deputetët e komisionit të ligjeve, ka të bëjë me një akt i cili le të themi është një buxhet i ri. Nëse në dy aktet e mbarësme, siç thashë më së miri, u trajtuan njerëzit në nevojë, u trajtuan fonde për Covidin e tjera me radhë, ky akt është më i plot, është më i detajuar, është një akt i një ndryshimi të atij buxheti që ne kemi bërë në fund të vitit të kaluar. Dhe qëllimi i këtij buxheti dhe në terma konkret për të detajuar aktin që parashikon ky ligj, këtu janë reflektuar reduktimi në masën 63.1 miliard lekë të planit të arkëtimit të arët buxhetore, kundrejt planit qytetar të vitit 2020 që kemi miratuar ne, reflekton një rritje të shpenzime buxhetore në rreth 30.16 miliard lekë me synim kryesor financimin e sektorit dhe prioritarit të ekonomisë, reflekton rritjen e buxhetit e deficitit buxhetor për rjedhoj në nivelin minus 132.9 miliard lek ose 8.4 të GDP-s, dhe reflekton për rjedhoj rritjen e buxhetit publik total në nivelin e pritur prej 80% të GDP-s nga 65% të GDP-s e ishte dhe që pritet si pas buxhetit fillestar. Këto janë termat konkret të detajuar të aktit normativ që po kalojmë sot. Akti normativ dhe ndryshimi i buxhetit të sotëm që paraqitet ka të bëjë me shpenzimet korrente, ka të bëjë me shpenzimet kapitale, të cilat unë nuk deputetët i kanë parasysh dhe i kanë përpara relacionin të qeverisë, po dhe relacionin që ka bërë këshilltarët tanë,
ku vënë shpenzimet kapitale dhe ku janë shpenzimet korrente. Së dyti, arsyetimi nevojës dhe urgjencës e thash më lart tek neni tek akti 27 është njësoj si dhe tek akti 27 dhe tek akti 28 i qeverisë arsyetimi nevojës dhe urgjencës, që është pika tonë kryesore si komision ligjesh që ne themi që akti ka vlerën e ligjit, dhe për gjitha që thash më lart, duke vlerësuar aktin 28 si normativ nr. 8 datë 2/7/2020 për disa ndryshime të ligjit 82019 për buxhetin e shtetit, pra është ndryshimi i buxhetit të ri që kemi bërë në këto momente, është në përputhje me kushtetutën dhe është paraqitur në funksion të rregullores së kuvendit, plotson elementet e nevojës dhe të urgjencës, që është pjesa jonë kryesore dhe kërkojnë antarët të komisionit që të meritojnë të dyja këto akte normative dhe 27-ën dhe 28-ën për ndërgjegjësinë kryetare. Faleminderit zoti Fino, ka pyetje nga kolegët? Nuk ka. Diskutime nuk ka, atë skalojmë në radhë votimin e dy akteve normative. Fillimisht hedhim në votim aktin normativ numër 27 datë 1/7/2020 për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 9936 datë 26/6/2008 për menaxhimin e sistemit buxhetor Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Kush është dakord? Pro, kundër s'ka. Asnjë abstenim, miratohet akti normativ numër 27 datë 1/7/2020. Kalojmë tek akti normativ numër 28 datë 2/7/2020. Kush është dakord me aktin normativ numër 28 datë 2/7/2020? Pro, kundër s'ka. Asnjë abstenim, miratohet dhe akti normativ numër 28 datë 2/7/2020 për disa ndryshime në ligjin numër 88 vitit 2019 për buxhetin e vitit 2020 të ndryshuar. Me qënë se Komisioni i Ligjeve në të dy, në miratimin e tyre dy akteve normative, është Komision për dhënje mendimi, këshiltarët dhe relatori zoti Fino të bëjnë gati raportin për Komisionin përgjegjës e më pas për seancën plenare. Me votimin e këtyre dy akteve normative, nderuar koleg, ne e mbyllim për sot mbledhjen e Komisionit Ligjeve, duke falenderuar sfundi dhe zonjën Xhemali dhe stafin e Ministrisë Financave për prezencën në Komision, dhe duke uruar një ditë dhe javë të mbarë, mbledhja radhës e Komisionit Ligjeve do t'ju njoftohet nga Sekretaria e Komisionit Ligjeve së bashku me rendin e ditës. Edhe herë ditë mbarë.